Vetëm në muajin korrik, mbi 9 subjekte janë gjobitur me masë administrative gjobë në qytetin e Vlorës, ndërsa është pezulluar edhe shërbimi në zyrën e gjendjes civile. Kjo është ajo çka deklaron Lorenz Regjo, drejtuesi i Inspektoriatit Shëndetësor Shtetëror. Inspektimet në bare, restorante dhe plazhe janë fokusi punës së Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor për muajin korrik. Vetëm në muajin korrik mbi 9 subjekte janë gjobitur me masë administrative gjobë, ndërsa është pezulluar dhe shërbimi në zyrën e gjendjes civile. Kjo është ajo çka deklaron Lorenz Regjo, drejtuesi i Inspektoriatit Shëndetësor Shtetëror. Kreu i Institutit të Sigurimeve Shëndetësore është shprehur edhe për sjelljen e biznesit, nga këshillimi e deri në marrjen e masave administrative për ata të cilët nuk e kanë respektuar protokollin e Ministrisë së Shëndetësisë. Neglizhenca nuk do të tolerohet, ka thënë Regjo. Po, duke falenderuar Realtivun për interesimin e për masat e marra nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, si dhe nga Task Force-a e ngritur nga kryeministri dhe nga prefekti Qarkut, dhe si që keni parë vetë ju që Inspektorati Shtetëror Shëndetësor me inspektorët i është tërkohë në teren. Janë shtuar grupet e inspektimit për të kontroluar më tepër, duke qenë më tepër në teren, për masat që duhet të respektojë subjektet e ndryshme, po dhe qytetarët, për protokollet e Ministrisë së Shëndetësisë dhe për masat anti-Covid. Një statistikë e thjeshtë që mund të ju përmend është që duke filluar që nga 12 marsi, i cili u hap pandemia, deri 27 korrik, janë marrë 57 masa administrative, duke përmbledhur në këtë dhe mbylljet e aktiviteteve që janë bërë subjekte fason, siç jeni dhe ju të informuar, dhe mbyllja e fundit që është bërë ka qenë gjendja civile për shkak të personave të cilët dolën me Covid. Vetëm gjatë muajit korrik, vetëm gjatë muajit nga një korriku deri në 27 korrik, janë marrë 10 masa administrative. Në këto ka qenë 9 masa administrative gjobë dhe një që ka qenë gjendja civile që e përmenda edhe pak më parë. Ne kemi shtuar kontrolet dhe duke qenë se kërkoj dhe një ndim nga ana e subjekteve, po dhe nga ana e populatës për të zbatuar protokollet e Ministrisë së Shëndetësisë. Ju lutem shumë dhe përmjet televizionit tuaj, të gjithë populatës, të shumë e thjeshtë, mbani maskën, lani duar për të shpëtuar veten dhe shoqërinë, sepse normalisht duke parë që dhe kjo sëmundje dhe ky virus është shumë i ashpër në këtë periudhë, ne duhet të kujdesemi vetëm për veten. Nuk mund që institucionet shtetërore apo Inspektorati Shtetëror Shëndetësor të mbrojë të gjithë popullatën duke mos zbatuar rregulla popullata. Nuk mund të vëmë çdo inspektor në çdo subjekt tregtar për të ruajtur, për të marrë masat popullata apo dhe subjekti. Ne penalizojmë në momentin që nuk zbatojmë këto rregulla. Kemi parë një ndërgjegjësim më të madh të subjekteve, sidomos gjatë pjesë lungomares, duke qenë se fluksi turistëve më tepër bazohet në atë zonë. Një ndërgjegjësim të subjekteve, të cilët kamarierët dhe banakierët kanë maska, kanë dizinfektues, kanë bërë dizinfektimin e ambienteve dhe janë mundur të mbajnë distancimin shumica e lokaleve dhe këtë e them me garanci të plotë. Shumica e bareve dhe restoranteve kanë distancimin social të tavolinave dhe të karikeve dhe pothuajse të gjithë janë me maska dhe me dizinfektues në ambientet e tyre. Shpresoj që kjo val virusi të kaloj sa më lehtë, por po e përmend sepse është shumë e rëndësishme pjesa e ndërgjegjësimit të popullatës. Ju lutem, maska nuk është turp, maska është një mbrojtje ka shik këtij virusi. Situata në fasoneritë e qytetit është e monitoruar 3 ditë në javë, ndërsa bërime dije dhe penalizimet në rastet e mosrespektimit të masave në këto subjekte. 57 masa administrative janë marrë që prej nisjes së kontrolleve në mars, e deri më sot duke përmendur edhe mbylljen e fasonerive.